10 këshilla si të mposhni frikën tuaj gjatë fluturimeve me avion. Frika nga fluturimi, e quajtur si aerofobia ose aviofobia, është një nga fobitë më të zakonshme në botë. Sipas psikologëve, kjo është një frikë që mund të mposhtet lehtësisht duke zbatuar këto këshilla të listuara në këtë video. Pyesni gjithmonë. Shumë nga situatat që krijohen në panik të njerëzit aerofobik janë për shkak të keq interpretimeve të kushteve normale që lidhen me fluturimin. Mbërritja në aeroport në kohë, vonesa ose mungesa në kohë janë ato të cilat ju lehtësojnë ankthin. Zgjidhni vendin tuaj në aeroplan. Për shumë njerëz, marramendjet mund të vinë edhe për shkak të zgjedhjeve të gabuara të sendiljeve. Konsultohuni gjithmonë. Zgjidhni veshje të rehatshme dhe praktike. Shmangni pjesë stimuluese, dëgjoni udhëzimet e sigurisë, ndërveproni me ekuipazhin e fluturimit, merruni me diçka, sidomos edhe me leximin. Merrni pjesë në një kurs ajror për të evituar kështu edhe frikën e tepërt nga fluturimi.